Po. Valon, t'u duk Gjermania e jashtëzakonshme sonte? Bash kesh të ngu Lecin që është edhe ekspert i futbollit. Po, s'duhet me harru që Gjermania në dy kampionatet e fundit s'ka kallzu kurgjo, edhe ka qenë e domosdoshme për ta lojën e parë, edhe pse është ekip i dobt, me kallzu vetveten në çdo aspekt, që me e ngrit një farë rejtingu për këtë herë. Plusi ma i madh për Gjermaninë ka qenë që 7 golat nuk i ka jap një lojtar a dy, po do të thotë ka funksionu krejt me mbrojtje, me sulme, me sfush, me gjitha si ekip ma kompakt. Po me një lojë, me një ekip dobt që deri dje as emrin s'ja kena dit, nuk muj me thonë u kthy Gjermania, që tha me atë kongën nuk është si përpara, po deri që tash e ka pas kongën aman aman Gjermani me e kajt. E, edhe Leci nuk i përmendi krejt klubet bashkështu tu ngu, nuk e përmendi as Anglinë, as Portugalin. Që unë Me kënd po bën tifo ti në këtë botëror? Unë nuk, nuk Ato e du me thash bo disa, tifo. nuk do me thonë që s'është edhe Anglia. Anglia unë e quaj shumë Anglia mirë. S'eliminohet kurrë Jo, jo, Anglia. unë gjithmonë. nuk i thash Unë disa. pres që Anglia mundet me fitu, po që se shohim si biznis në kampionatin e kalun që kem pa çka ka bo FIFA, që e ka jap Argjentinës, mendoj që ja kanë me bësh si vjet pak me ja ndreq, sikur Argjentinës me ja ndreq pak Portugalisë. Për shkak të Ronaldo.